Momentalisht mjafton që kam Donaldin në grup edhe s'do votoj. A di si i kam zonë. Sa idiot për e jemë dhe se i por për e. Bravo. Prit, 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 Kaudja, të luta, mos e njës, pa. Di që t'i kumë, bërë, atë pasë, sërë, kjo është e përmejt e përmejt. Se nuk e qënë këtu... Kjo është diagonali e përë, sërë. Këtu... Mikrën e Ademi Esharët. Po i digin makaronet me fëmijën për në Ademet. Dhe ta bëjmë. Dhe po pijemi në asilën këtu për me spionu. O zori! Që spionu jonë t'i shkotë? Këmë të pa. Bubi. Prinke. Shke, së... Ti është gjithë zidhe, nuk të flasë fare dhe e shofëm. Ti është gati të më ngrisë mu gjaketën? Po jo më shokë, së të lejoj. Sfo në mbesu të më nërë. Të më kërcenu më armë të sot atë të shpi me garushe. Se përse në gore të shkëtë në të më të më të më të më të më. Shkëtë në këtë? Shumë në këtë. Piktura fituse e mirë. Shumë në këtë. Qakë. Kurios dhe jam, ti që punë po bënë shpirtim, përveç e përrujmë Donaldin dhe për i bënë freskë. Po, të shfarë punë e bënë që i e kësue dashë? Unë bëra të gjithë konturin e syot, sa është dija i bëra. Ti qa po bënë e dashër përveç e po lyesh vetë? Po të mantë që mos vjede shi dhe. Zemër, është energjia grupit. Bravo. Mjaftojnë dy femra që janë prezent. Na shikojnë dhe emocionon dhe të marrin muzë, frimzim. Bravo. Hajde, ta shko, bëllë këshyre. Unë bënë ashtë ostat. Ka mundë se t'ikësh? Po lipshën, po mojë madha, e këna bu me grupa ju, që e këna bu me kështu më mëshirë me zveti... Po pje cigaret, tha që një... Tregona, po nash po vina me lejt me pi cigaret ju këshirë. Se keni vendosi me bu në living, si si një ligon tjetër edhe kështu bu... Ku erdi me bu... Loj ma, kena shqetsime pe grupi tjetër, a ma shkuna e kësore nga dhoma, një lutem. Kështu dhe bezë, a zëtë. Makarona? Ne odon të pisa kushe, po shkë në e bëmë bine. Kështu gjithë? Loj ma, Ty është problemi, një sekundë. Kuj kam parë unë këtë? Zmadoj që ka të pisën të parë qëndës. Kjo firma në Tiranë? Po, po. Po më bashkëpunojnë me këto. Ajo qëndra. Gjitha nike, kanë tre qëndra, në katër qëndra. Ka vite që është. Shënë shkollë. Po i katë mija. Qa provohet këto? Po, është me tali. Po, shënë të mija e ka. Ka të mija dhe ka të shtrejda, jeshë. E janë shtrejda. Dhe janë shumë shtrejda, bitës. Për shëmull për mua ka me ndu për ato grijet. Të më përqenu. E dhe bunë në gabim, mos me mi falë. Ja ka njësë mu dosa në. Po, janë numër i madhë shpirt, ato si pojnë askujt përveç me jeshë. Po e ke 38 ka mbëllë ti? 38. Veç mos i nga të rënë, ha? Po që ke mojti qake? Se nuk kam baru prova, jo për në gjë. Po e di mojti? Po, Blajman ka thonë mos prek një asë gjë, sepse nuk kam baru prova. Po mi me nësë për i preki, mi thoi Blajman. Nuk për i them, sa i eshe ves. Ta risë postosh prap të tu, për shumë. Monika Lubonja, për shpirt. Edhe pse jam grup tjetër, me zemër jam me ty. Po edhe unë me ty jam me shpirt. Unë kam grupin këtu. Gjithësh grupi im këtu. Se dhe grupi, Liri Savjone dhe Aljona? Jo, jo. Liri sa... Ti, Donati dhe Dagzi. Se ti nuk je grup me mua. Sfrete, puthemi, e kemi pot njëti mendim. Ha?
Ce quhesh ti? Spajtohem këtu me ty. Ah, spajtohesh, okay, kjo është tjetër gjë, më thua. Tash Monik, sonte nuk do flesh rahat, këtë e ke të garantuar. Ha, po sot e mos nuk e ke ti të garantuar gjumin. Ti dhe ca të tjerë. Nuk e di për çfarë po flet. Si çesha. Si jam këtu i vllah. Se mos vin tani më çik këtu ti unë. Kam punë tjera ju. Ti moj. Mos. Kena shë të cilë e bërë në vërë tjela, unë më në lëve në vërë posë shumë të këtë. Unë e bërë në vërë s'kam qiri, vla. Po për ty, unë di me qakmak. U bërë e vla dhe këmë. Po dërë. Po shtë një qakmak. Hajde, di me qakmak të. Po dërë. Po dërë. Po dërë. Po ti ka motra vllajë. Ju do me thonë se jeni. Por në shtoti ti le shumë mora që dirë më shumë çapo po. Jemi tonë. Jemi tonë si tonë, po tonë. Më po kjo bigu me këto. Të bëj kështu si samuraj, një linë kështu dhe një linë. E di sa vdes për këtë ngjyrën unë zemra? E di se ti s'jam. E adhuroj. E kam dhe unë, po e kam me tweet-in në amon. E pa shumë që e kishe me. Më se më zbo pis, shumë. Super. Kena shqetësime për njerëzve tjerë, s'u stishe e në buzat. E di pëse pa emocionuashte. Ta mbushi, mame. Për njerëzve tjerë. Ti të rësë si, mu ka dal një lapë si vogël. I kujtë është kjoj buzve? I Sabjani. Ha, mund t'i kjo ti? Sabjani. Që më një ka orë më nga pengu, shtë të këtu folë që nga më së koncentru. Më të rikë qasha jo? Ishtë përmënoj që duke të duke. Si e vogël për këtë zonat delikate për ata. Jo, po thëja, kur ta kapësht e të një kja hedhësh. Jo, po. Sara, ejtë nëse një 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 të e dhe drejta me thikë. Më zdoni të vitë ju bëj pak fresë. Monik, nëse mi lukë vogër. Jo, Monika. Hajtë. Mamika, që do? Lukë vogër. Më bëj një listë, që do? E, po pëse nuk qoni të? Ariolën dhe Dagë, te, pijemin. Zema, që bojë shpare dhe pjatë një një kafe. Ariolën nuk është mirë me përmëndë, se përmëndin asë këta vetë. Imaginat ja përmëndë është të e. E, shpejt, Leviz, mërë një lukë për lirën, shpejt, shpejt. Shpejt, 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 Ka malin e datësit, ku t'ja grisit gjaketën të herë. Hajde, hajde, hajde. Bo, për të mërë shumë, dzini, për jështë gjusë shumë farë. E, të thuj për njatë shumë? E, se ku i ka për gjishtë a i gjerë. Jo, darëzëm, ka mba qik më lajka, se që më parë. Qa shto atë një ofë, një ofë? Po, tane, të thëtë mos e mëzike. E, se më kanë gjendë shumë, jo.